Vocês vão ter que se unir para fazer o trabalho. Komenti, si përfundim, shumë i kënaqën dhe më në vituar, për shkak se metin 3 pikë tunë në Tetov. Vëtëm më thonë se, më të vërtet, na, si emrejtum këtë fitore, mirë po edhe pse me fitore shumë e fështirë, si në mos pjesën e dytë, për shkak se e para ishte më do kësi ma letë, edhe shënuam dy gola, mirë po pjesën e dytë patin disa, dhe më thonë, probleme që dishim na në ekip, disa lindime, disa letarve, dhe më thonë që i ndishin, edhe kështu që disa lojtarë domthonë instinktivisht domthonë u tërheqën. Ekipa e kundërshtarit domthonë ushun patën iniciativë domthonë pesë ditë patën disa shanse mirë po në përfundim. Unë më thon se djen për shkak se na kanë munguar sa dy lojtarë mjaft me rëndësi, kanë munguar domthonë Armand Dalimi dhe Pollozhani kapiteni mirë po gjithë lojtarët që ishin sot në fushë që disa edhe fituan shansin për minutën e parë. E japën maksimumi, normal që gabimi ka gjithë kundë, edhe gola që shënuam është gabim për dikon kundërshtarin, edhe na që i morëm golën e morëm me një gabim, mirë po si në fund, më në fund, domethënë nuk kam shka për momenti se është tamon, është tazi që ka përfunduar kjo ndeshje, një fitore plot me merit, edhe pse e vështirë, e vështirë. Derbi suku çdo herë domethënë derbi është i para parë, mirë po na do të besoj që do të edhe këto, edhe pse ka një kohë shumë e shkurtë, po të ndeshtunën të rekuperohen disa lojtarë, për shkak se ishin ndeshje shumë e vështirë sot. Mirë po, kthehemi edhe shpresoj që do të kthehen edhe lojtarët, domethënë që është shumë rëndësi edhe Armendi, Alimi, Pollozhani kthyem se si është situata. Mirë po, pa marr parasysh këta që jemi këtu, domethënë do të skem shka dypin tjetër përveç maksimumin ta japim. Mos ta nënçmojmë kundërshtarin për shkak se edhe pse sot Metalurgi ishte një ekip domethënë që ku ta përcjell domethënë që ekip domethënë kara prej disa ndeshje kara pi formës, mirë po ato e vetëm fjalë, domethënë pionësh për shkak se në fushë tregun diçka shumë tjetër. Kan fituar, kanë ditë tash 5 fitore kanë pas, kështu që nuk është ekip që nuk të rrezikon, nuk të sulmon, nuk të shënon gola. Mirë, por sot na, unë si përfundim, jam shumë i kënaqur, falenderoj edhe shikuesat që kanë ardhur ditë pune. I falenderoj edhe ballistat, i falenderoj shumë për përkrahjen për shkak se këtu ka lojtar, sikur që më thonë janë disa tri që u pa që jepet shanca dhe nuk din ka herë domethënë ta shfrytëzojnë ato. Jo shanse si shanse, mirë po shanse për gol. Kështu që më në fund unë mund t'i falenderoj djem, ata që fillun dhe ata që përfundun, do më thonë që hin, japën maksimumin 3 pikë me të nëtëna, kështu që aja shumë rëndësi. Po, sigurisht, t'u i pa rëthana, do më thonë, se si u zhvillu në desha minutat e mram, normal që gjithdo trener, do më thonë, ku jetë t'u dhejtë, pret përfundon sa më shpet loja, a nëse jetë t'u, do më thonë, s'ki që jetë përfundon, kështu që unë normal që e përqa me padurim të përfundon, për shkak se edhe ishte koha, nuk këllupësha të përfundon maherat, mirë po koha ishte regull të përfundon, aso për këtë rëfjerit, une absolutisht asë kur s'kini më dëgju për me, edhe pse u po një rast në shta, mëj këtë bëdë dishka për neve, në favor tonë një penalti mirë, po nuk është jemi të të komentoj. Si përfundim, edhe njerë i falendoj gjithve juve për përkrajnë që i kemi, edhe fitore edhe më thoni të akon djemve që edhe publikut.